Rizeli pritet si hero në dasmën e shqiptarve në Amerikë. Momente të patransmetuara pas dy koncerteve tepër impenjative, vjen rradha e kësaj surprize. Kaq të bukur që prindrit e vajzës i bëjnë këtë surprizë në dasmën e saj, dhe sigurisht mund të themi që pamjet kanë qenë të bukura dhe sigurisht të gjitha ata kanë pritur të shohin momente nga më të bukura, të cilat jo vetëm nuk janë transmetuar, por Luizeli ka shkuar vetëm për të përshëndetur çiftin dhe për t'i bërë atyre një surprizë kaq të bukur, jo për të shkuar sitcom në koncertet e tij për të fituar para, por sepse ai vërtet e mendon që në zemrat e të gjithëve ata që duan të kenë Luizin, sigurisht mund të jetë ai i pranishëm për t'i dhënë gëzimit të tyre akoma më shumë festë.